Ndërkohë, ne do të zhvendosemi në Shkodër për të parë se si është situata atje, a i kanë bojkotuar mësimin pedagogët apo jo, por paraprakisht është një lajmi fundit pasi Homeland Justice ka publikuar sërish të dhëna të shqiptarve. Kësaj here janë publikuar numrat e telefonit të qytetarve shqiptar, pra si pas Homeland Justice, është kjo një tjetër rrjedhje e të dhënash personale, që është bërë ndaj sulmit serverave të qeverisë. Ata e kanë bërë tashmë thuajse normale që në çdo të hënë të publikojnë numrat dhe dokumentet. Grupi identifikuar si Homeland Justice ka publikuar në rrjetin e vetë në Telegram databazën e qindra mira numrave të telefonisë celulare shoqëruar me emër, mbiemër dhe numrin e kartës së identitetit. Homeland Justice thot se shkak i sulmit të tyre është mbështetja që Shqipëria u ka dhënë mujahedinëve iranian të strehuar në kampin Mek. Mi shojmë edhe njërë çfarë përndohë në Universitetet e Tiranës. Sara Demushi është në lidhje të drejt për drejt. Sara, përshëndetje. Është bojkotuar mësimi, si është pjesëmarrja e pedagogëve për para auditoreve në këto momente? Të përshëndes, në fakt, pedagogët që prej orës 10 gjatë ditës së sotme kanë bojkotuar mësimin të pak të në universitetin ku unë jam pozicionuar gjatë ditës së sotme. Gjatë ditës së sotme kemi pasur mundësi të kemi komunikime edhe me kreun e sindikatës, i cili u shpreh se bojkoti do të vijojë edhe në ditët në vijim, duke qenë se ende nuk ka një përgjigje nga ana instancave ku ato kanë kërkuar që të merret një vendim lidhur me kërkesën e panegocueshme, që është pikërisht 30% rritje e pagës së tyre për këtë vit dhe 20% i vitin për vitin që vjen. Ndërkohë nga ana tjetër ka qenë një rënjë zëllbenja e cila ka pyetur edhe kreun e sindikatës lidhur me ato çfarë ka deklaruar dy ditë më parë edhe ministri i arsimit, e cila ka kërkuar që të zhvillohet një dialog, por deri në këtë moment ata u shprehën se nuk do të ketë një dialog lidhur me ministren, por kërkojnë që vendimin ta marrë pikërisht kryeministri. Nga ana tjetër ata pohuan se gjatë ditës së sotme ka qenë njoftuar që do ishte i pranishëm edhe kryeministri i vendit në ambientet e universitetit të Politeknikut, ku në fakt janë pikasur edhe punonjës të gardës të cilët ishin të pranishëm, por në momentin që ka filluar protesta ata janë tërhequr, çfar ka vënë në dyshim nëse do merrte pjesë apo jo. Ndërkohë nga ana tjetër, një tjetër pikë në të cilën u diskutua teksa po bëj edhe deklarata për shtyp nga ana kreut të sindikatës, ata u shprehen se protesta do të përshkallëzohen, ndërkohë do të jetë e vetmja një tjetër mënyrë e protestave përveç se në pikat ku janë universitetet. Po ashtu edhe për ballë kryeministrisë u bë thirrje për gjithë pedagogët e universiteteve Sara, publike. Nga ana tjetër ka qenë i vetmi, po? Jo, nëse mund t'i afrosh ndonjë pedagogu në këtë momente, patjetër. Në këtë momente do kemi mundësi të kemi edhe komunikime me pedagogët të cilët të vijojnë të jenë në ambientet e jashtme të Universitetit të Politeknikut. Edhe kameramani, nëse mund të na bëjë një panoramim për të parë pedagogët çfarë po ndodh në patjetër. Vlen të theksohet se gjatë ditës së sotme ka qenë një numër i vogël i studentëve të cilët kanë qëndruar në bojkotin që po zhvillohet në Universitetin e Politeknikut, pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme që kanë bërë pedagogët që edhe studentët të jenë ata të cilët të përkrahin në këtë protest. Përshëndetje, gjatë ditës së sotme vijoni bojkotin. Do të vijoni bojkotin edhe në ditët në vijim? Po, do të vijojmë me bojkotin. Ka qenë pikërisht ministri i arsimit e cila dy ditë më parë ju ka kërkuar që të negocioni në një farë mënyrë duke ju kërkuar për dialog. Përse nuk uleni dhe diskutoni lidhur me kërkesën e panegocueshme? Atëherë ne kemi një përfaqësi që është sindikata e universiteteve, kështu që ministra mund të ulet me përfaqësuesit e sindikatës dhe të vazhdojnë dialogun për kërkesat që ne kemi parashtruar në peticion. Sara, janë të kënaqur me bojkotin e zhvilluar mësim? Jo, sot ka qenë mirëseardhja e studentëve të vitit parë, për të mirëpritur, siç është normalisht në çdo fillim viti akademik, dhe pastaj siç është parashikuar edhe në tubimin që kishim ditën e premte,
që në orën 10:12 nuk do të zhvillohet procesi mësimor. Gjithra sot më shikojmë një numër të vogël të pedagogëve. Sa është përqindja pedagogëve të cilët japim mësim në këto universitet dhe ndërkohë sa po marrin pjesë në protestë, në bojkot? Nuk mund të them një përqindje, tash në çdo fakultet pra ka grupime të ndryshme të pedagogëve që kanë dalë dhe kanë bojkotuar procesin mësimor. Ka ata të cilët ditën e sotme nuk e kanë bojkotuar në këto universitet? Nuk kam dieni. Nuk kam dieni. Por, me sa shoh dhe kolegët dhe nga fakultetet e tjera, pjesëmarrja është goxha e lartë. Ju keni kërkuar që t'ju bashkohen edhe studentët. Ajo çfarë vjet re është se është një numër i vogël i studentëve të cilët ndodhen në këtë ambient, në këtë moment që ne flasim. A keni një thirrje për studentët, ndoshta edhe një mënyrë mirë kuptimi pasi kishte nga ata studentët të cilët u shprehen se nuk janë dakord me protestën pasi kostot e jetesës për të qëndruar në kryeqytet dhe duke mos zhvilluar mësim janë shumë të larta dhe të papërballueshme nga ana e tyre? Në krahun tjetër do thoj që edhe vetë studentët kanë pasur një iniciativë dhe kanë hartuar gjithashtu një peticion në dinin time që e kanë firmosur mbi 6000 student, të cilët si studentët e tjerë që janë në Kosovë kanë kërkuar që të kenë një mbështetje nga qeveria në nivelin le të themi 50 apo 100 euro në muaj. Kështu që do thoj që edhe kërkesat e tyre janë drejta për të bërë të mundur përballimin e Kosovë të tyre të jetesës tu. Kështu që do i ftoja që të ishin në mbështetje të kësaj proteste, pasi nuk është thjesht, le të themi, për paga më dinjitoze, por është për një cilësi më të lartë, arsimi të lartë. Ndërkohë, keni dieni se gjatë ditës së sotme duhet të merrte pjesë kryeministri Edi Rama në ambientet e Politeknikut pasi janë vënë re dhe punonjës të gardës? Nuk kam dieni, nuk është se kemi pasur ndonjë njoftim zyrtar, jo, njoftim zyrtar nuk kam pasur. Faleminderit. Vjen të kemi komunikime me pedagogët e tjerë, të cilët vijojnë të Sara,